Mbi faturimi, fatura të dhe energjia e matur jash kushtave teknike, zëm pjesën më të madhe të ankesave nga konsumatorët kundrejt OSHES. Në zyrat të kujdesit të klientve, radhe ankesave është i gjatë. Si pas OSHES, kishë faturimin do në raste sporadike kërësirë si gabim teknik i ledzuesve ose pa përgjeshmëri e tyre, ose në rastet kër nuk kanë shkuar regullisht si pas grafiku të përcaktuar për ledzimin abonentve. faturimit e energjisë elektrike nuk i ka shpëtuar as televizioni Adrianet, Ndërkohë që nga ana e nuk ka pasur asnjë ndjes për këtë mungesë përgjegjshmërie, e cila për hir të së vërtetës nuk është hera par e parë që ndodh. Prej vitesh realiteti në vendin tonë të ofron dy pamje. Nga një ran, rigoroziteti i këtij institucioni kur ka për raste abuzive, të cilat mund të përfundojnë në mënyrë tragjike, si vetvarja e 52 vjeçarit në Burg, dhe nga ana tjetër, abuzimet e vetë OSHE-s kundrejt konsumatorëve, duke mbifaturuar abonentët. Asnjë mbajtje përgjegjësie nga OSHE, e cila edhe kur kapet në faj, kërkon fajtorët në drejtim të paditur. Operatori i shpërndarjes energjisë elektrike nuk heziton të vendos faturat të kripura dhe të pasakta edhe kur bëhet fjalë për një media. Ndërko, si pas të dhonave të siguruar nga Birn, Kompania Publika Shpërndarjes Energjisë Elektrike, o shë e, është në nëhetim nga prokuroria për akuzat se mbi faturon një pjesë të klientve të saj duke i kryuar mundësi vetës të ullë artificialisht nivelin e humbjeve në rjetë.